dedikimin për të dashuruarit me që është 14 shkurti. Po. Për ju. Po. A ka ndonjë ndryshim mënyrë të festuarit të Shën Valentinit nga dikur tani? Dashuria, koncept në vetvete, si koncept. Tash tim po bën një pyetje unë që jam në gjendje të përgjigjem, ha. Me diun, bën një pyetje të thjeshtë mohim. Po pse? Tani të dashuruarit janë është një diçka, është jeta. Mhm. Është jeta. Dhe gjë për cilën domethënë kjo është një ditë e shënuar. Ditë e shënuar kjo sot. Edhe unë do të bëj një këngë për të dashuruarit. Kjo këngë i kushtohet të gjithë të dashuruarve. Fulësit me lotë për atë zotë. O, të deshta ty më shumë se sytë e balli. Sem da shurove Adriana, ku e pa të hali. O ti kem për vërlohem, se të dua shumë, ti të rimendohem, na të nëri pa gjumë. Ti kem për vërlohem, se të dua shumë, ti të rimendohem, dhe na të nëri pa gjumë. Edhe po e deshe, edhe po se deshe, ty si qka të tua vash, djali do t'i put. Edhe po e deshe, edhe po se deshe, ty si qka të tua vash, djali do t'i put. Shka ku dhe dhe rojë. Falem dhe rojë.